E zot i madh, po smundje e rana ka rrok njerëzimin, që s'po ka shërim, e cila quhet xhelozi. Dhe Ademi zahiro bellaje Dojno me një sopoj lufte no me shkoje O pasha një zot i cili na ka falë, aq ma fort mirë me emrin tënd me punë të tua. Aq ma fort të ngrit i madhi Zot. Gjinja pritë në me merdar Mos të lojnë kuras një të gjallë Faruk Pejani ka thonë shumë herë që pasuria jonë është familja dhe shëndeti. Për më them thash, gjymë pas shpine se aty e kanë vendin. Zahiri trimi o morë forto po të rete Qovi liro se dojna E zot i madh, po smundje e rana ka rrok njerëzimin, që s'po ka shërim, e cila quhet xhelozi. Dhe Ademi zahiro bellaje Dojno me një sopoj lufte no me shkoje O pasha një zot i cili na ka falë, aq ma fort mirë me emrin tënd me punë të tua, aq ma fort të ngrit i madhi Zot. Gjinja pritë në me merdar Mos të lojnë kuras një të gjallë Faruk Pejani ka thonë shumë herë që pasuria jonë është familja dhe shëndeti. Për më them thash, gjymë pas shpine se aty e kanë vendin. Zahiri trimi o morë forto po të rete Qovi liro se.